Salibirisha po shkoni sigur drejt kuksit me 6 emrat që ja kanë propozuar demokratët e bazës, me styre dhe kreu i degës së PD zyrtarit të kuksit, Arifrit Xhmati, që pas ju zyrtarizua emri nga foltoria, tha se rruga e Berishës po e ndan PD-n dhe ajo çfarë i kërkoi, dhe shpreson që të ndodhë deri të dielën e 27 gushtit, është që kreu i Selis Blu të tërhiqet dhe i përzgjedhuri me 6 emrave të jetë ai. Kjo si një dëshmi se Berisha ka seriozisht idenë e bashkimit të demokratëve të kuksit. Por Berisha e çon pengesën tek vet Lulzim Basha, që ende duket se po mendohet se çfarë do të bëjë me kuksin. Nuk di nëse Rexhmati përfaqëson bravën ballën në kuks, këtë nuk e di unë. Këtë e thot Lulzim Brava. Berisha distancohet çdo herë prej Lulzim Bashës dhe grupimit të tim mbështetës. Duke qenë se ka ngel me një grusht njerëzish, ai spekulime do bëj. Por primaret janë të hapura për çdo demokrat përveç atyre që mbështesin Bravën, s'kemi punë me ta, janë është një koalicion, është një lloj si të mbështesës Partinë Socialiste. Do të jetë Arif Rexhmati në listën e primareve të së dielës me 5 emra të tjerë, edhe pse i tërhequr, kjo do të shihet. Vetë Sali Berisha nuk po bën deklarime fitoreje si para 14 majit, dhe ajo që do të bëjë, siç ai thot, është se do të përpiqet sa më shumë zgjedhës të bindë atje, që të zgjedhin kandidatin e tij dhe kuksi pas disa vitesh të kthehet sërish djathtas.